Zyra e punësimit në Shkodër ka rihapur të gjitha programet e nxitjes së punësimit, ku për këtë periudhë kanë përfituar 185 qytetarë duke u punësuar. Drejtoria Roza Fazmiani ka apeluar drejt bizneseve, por edhe individëve, që të shkojnë pranë zyrave dhe të marrin informacionin e duhur për të bërë pjesë e këtyre programeve. Janë 185 përfitues të programeve nxitjes së punësimit, nga më të ndryshmet, që janë punësuar, që kanë përfituar një stazh, që kanë marrë një punë në komunitet, nga shtresat vulnerabër të ndihmës ekonomike, apo vetë punësimit. Në gjithë rastin, kemi gjithë të interesuarit, që ofshin këta punë kërkus pa punë, që duan vinë të regjistrohen tek ne, për të jenë pjesë një programi, që ofshin stazhi pune, vetë punësimi, apo bizneset të cilat kërkojnë të punësojnë, ma në të programin nxitjes punësimit, si një mes që i jep atyre në një moment caktuar që se kanë mundësinë vetë, mund të ndihmojë këtë program në biznesin e tyre, të vinë dhe të aplikojnë pranë zyrave të punës. Vetë punësimi funksionon që në momentin që hapet një muaj është thirrja, por megjithatë, gjithatë të interesuarit një është të vinë, të regjistrohen pranë zyrës, që ta kenë emrin dhe një moment kur të hapen mund t'i telefonojnë ose e shohin edhe publikun me tone në rrjetet sociale apo në televizion. Nuk e gjen vetin në treg, nuk e gjen vetin në arsimin e lartë, mund vinë të marrin një arsim në pjesën e një kursi afat shkurt, dhe kjo do ishte një mundësi e mirë e tij për të siguruar një punësim me një pagë të mirë. I vetmi program i cili momentalisht nuk është i hapur, është programi i vetpunësimit, i cili pritet të hapet në muajin tetor. Zmiani tha se në muajt e vjeshtës do të rikthehen përveç punësimeve dhe kurset e formimit profesional, si një proces i rëndësishëm formues për të gjetur punë sipas kërkesave të tregut.